Presidentit Trump, ambasadat në Tiranë dhe jo vetëm, kaluan gati një qendje pezulli, ku për disa javë apo disa muaj nuk pati fare komunikime. Saqë gjithkush ishte përpjekur që sa herë ndodhte një gjurulldi politike në këtë vend, të cilat nuk mungojnë asnjëherë. Prisë të lexonte një gjë me kuptim të drejtë për drejtë apo me nën kuptime nga ambasadë amerikane në faqen e saj. Unë lexoj rregullisht çdo gjë që hidhet në faqen e ambasadës amerikane. To mungonin, sepse vetë politika amerikane nuk ishte qartësuar. Ndërkohë në Washington kishte filluar një luftë kundër sorosizmit, kishte një historia e mbylljes së të gjitha programeve dhe projekteve të ndihmës përfshi dhe USAID-in. Vetëm pas kalimit apo te kalimit të kësaj situate, filluan të dalin në pa publikimet e para, të cilat ishin tërësisht citime të sekretarit Rubio apo citime të presidentit amerikan. Presidenti jon ka thënë